një lajm të fundit në fushkruj, është të përfshirë nga flakët një punishtë mobilierie në zonën e Niklës, e ndërsa zjarfikësi ndodhen në vendngjarje, është informacioni më i fundit, të cilin e marrim edhe nëpërmjet korrigutor Julian Shota në një video call, i cili do t'na jap më shumë detaje në lidhje me atë se çfarë ka ndodhur dhe mbi të gjitha shkaqet që kanë përfshirë këtë mobilieri. Juli, më mbrëmë, çfarë ka ndodhur? Așa, do presim pak sekonda sa të bëhet gati dhe Julian Shota, do presim vetëm pak sekonda sa i të jetë gati. Ndërkohë që ky është një zjarr, me sa duket me gje edhe nga pamjet, është një zjarr i përmasave të mëdha, është në afërsi të Niklës kjo punishte e mobiljeve. Po, arber, në aksin fushkruj Tiran, në afërsi të kësaj zone, e ndërsa bëhet fjallë se flakët kanë avancuar shumë, madje janë favorizuar edhe nga tjera. Ty, po, janë tre zjarfikse, mitë zjarfikse. Besoj, duke shikuar edhe numrin e lartë të zjarfikseve, unë besoj që do vjet në kontrol shumë shpejt, por është një zonë e cila ka patur gjatë kohëve të fundit rënje zjarri, sidomos edhe në Lezhë ka patur një problematik gjatë javës së kaluar që ne kemi raportuar, ndërkohë që kemi edhe një problem i cili me sa duket ka ndodhur në rastin konkret në aksin e Niklës, në zonën e Niklës në Fushkruj. Është një zonë që njihet në fakt ka punishte të shumta të mobilierisë. E qartë, Arber, por gjithsesi fakti është që nuk dihen ende shkaqet e rënies së këtij zjarri. Në vendin e ngjarjes në këtë moment ndodhen 3 mjete zjarfikëse. Ne do të kemi për pak momente edhe kolegun Julian Shota, i cili do t'a jap më shumë informacion në lidhje me situatën që po ndodh në këtë moment, e cila mësohet se është ka precipituar dhe është agravuar si pasojë edhe të erës së fortë që ka rrethuar zonën, duke bërë përhapjen e mëtejshme të flakëve. Është një zonë fushore, duhet theksuar Megi, dhe sa herë që bie zjarr, përhapet më njëherë erat, sidomos ditën e sotme kanë qenë era të forta dhe ndoshta kjo ka favorizuar që të kemi edhe atë situatë që ne pam edhe me pamjet që na erdhën direkt nga kolegu jon Julian Shota, i cili do bëhet gati vetëm në këtë moment. Juli, të përshëndesim, na informo pak në lidhje me situatën e përhapjes së zjarrit në këtë punishtë. Po, faktikisht një zjarr i përmasave të mëdha ka rënë në një mobileri e cila ndodhet në aksin Fushkruj Tiranë, pra në afërsi të Niklës. Zjarri është mjaft i fuqishëm dhe për lokalizimin e tij pra kanë detyruar deri tani tre zjarfikse dhe një autobot në një kompanie private. Do të theksuar që zjarri favorizohet edhe nga era e fortë, e cila po frynë në këto momente dhe dëmet të cilat ai ka shkaktuar janë mjaft të mëdha, pasi ka përfshirë punishtën. Mund të vetëm tregoj. Po, Julian, ke një problem me audio, ndoshta po mund vijosh, ndërkohë që ndjekim dhe pamjet live. Vijoje. Po. Zjarri pra vijon ende, edhe pse për lokalizimin e tij pra kanë ndërhyr tashmë tre zjarfikse dhe ndodhen forcat të shumta policie për të forcat shumë të zjarfikse, si dhe mjaft banor të zonës. Zjarri siç e fiksova ka për ka rrezikuar njerëz, ka pasur persona në brendësi të punishtës, Juli? Persona pra në brendësi të punishtës, pasi orari i punës pra ka mbaruar, por do të theksojmë që dëmi material është i madh deri në këto momente. Dhe flakët vjen ende të jenë aktive pra. Ka rrezik për hapet zjarfikse, sepse dakord, mitë zjarfikse janë aty, por a mund parandalohet që flakët mos kalojnë në magazinat të tjera? Po, faktikisht ai është problemi, pra problemi më i madh, pasi flakët rrezikojnë të përfshijnë magazinat e tjera ngjitur, pra ku ndodhen, ku janë të magazinuara pra materialet ndryshme, si sfungjer, lëkura, tru, pra materialet bazë, cilat përdoren në mobileri, por edhe sallonin e ekspozitorit i cili ndodhet fare pranë. Juli, ndoshta është pak herët, por ka ndonjë informacion nga zjarfiksit dhe punojësit e policisë, se cilat kanë qenë shkaqet kryesore të rënies së këtij zjarri kaq të madh? Po, faktikisht nga paraprakisht pra kjo mbetet për të saksuar ndihmë nga ekspertët e policisë shtetit, por paraprakisht dyshohet për një luhatje të tensionit, e cila ka sjellë pra edhe këtë zjarr. Juli, do të pyes pak, po. Një tjetër pyetje dua të bëj në lidhje me përmasat e kësaj magazine. Nga ajo që duket dhe nga pamjet, duket sigurisht një magazin shumë e madh, apo jo? Po, besoj me sy të lirë është rreth 2000 metra katror, pra sipërfaqja totale përfshi këtu ekspozitorin, punishtën edhe magazinet e tjera. Pra dyshimet e para janë për luhatjet e tensionit? Po, paraprakisht. Paraprakisht për me ndohet që shkaki këti zjarri, pra është luhatja e tensionit, pra luhatja e një qisë. Por,
kjo, si që teksova, mbetet për të sjaruar mbim nga ana ekspertët policisë, për nga ana ekspertët sjarë. Ndërkohë, Juli, prej sa kohë është ka rënë zjarri, se duke që flakët janë të mëdha? Dhe si është përgjigjur zjarë fiksja, ndërkohë, me mbritjen aty? Po, faktikisht zjarri ka rënë prej atë. Dhe zjarë fikse duhet të afeksojmë që janë përgjigjur në kohë rekord, por vetë koha pra, pasi duhet të afeksojmë që stacioni zjarë fikës ndodhet në qytetin e Krujës dhe vetë pra distanca bën që të vënohet rreth 10-15 minuta, por ndërhyrja nga në zjarë fikës dhe ka qenë kohë rekord. Juli, ndërkohë duan bëjmë një pyetje në lidhje me zjarët e tjera që kanë rënë në ato zonë. Kanë qenë të shpeshta apo është një fenomen që nuk ka ndodhur shumë shpesh? Po faktikisht ka patur, pra këto lloj zjarresh kanë qenë sporadike për sa i përket kësaj zone. Ndonëse të kaluar ka patur disa mobileri pra të cilat kanë marrë frak ndër vite. Ndër vite dhe mund të përshkojmë si zjarre sporadike, pra jo zjarre nuk ka qenë një problematike e theksuar. Në prosit të kujt ishte mobileria, Juli, edhe nëse bëhet fjalë për ndonjë historik të mundshëm, qoftë edhe me pronarin e kësaj? Faktikisht mobileria pra është në pronësi të Flamur Bramës, banori zonës, i cili një si një person, si një biznesmen mjaft i shëtë dhe një biznesmen i suksesshëm. Te tani nuk kemi informacion nëse ka patur në një tip shantajë apo diçka tjetër, pasi vetë familjarët ti pra kanë mohuar që të tjilë, por si që seksova... Apo në një konkurencë mundshme, duke qënë se zona është mbushur në fakt me prodhimin e mobilerisë aty? Po, faktikisht, Megi, këtu gjitha mobilerisë pra janë pronësitë banorëve të zonës, pra janë bashkëfshatarë me njëri tjetrin dhe një gjë e tillë është tepër e vështirë që të ndodhi, pasi nikla ka që është pra janë në gjithë të personë, pra gjithë të biznesmen janë e lindur e rritur me njëri tjetrin. Dhe shkaku i konkurencës pra automatikisht të njëtë. Mi Juli, duat pyës pak në lidhje me policinë. A ka ardhe policia se shikojmë vetëm forcat e zjarë fikseve? Po, faktikisht ka një numër konsideru shumë forcat policie, pra policia e rendit ka në ardhë madhje dhe ekspertët e komisariatit Krujës, pra për verifikimet e tyre, pra matjet, apo në një element tjetër. Ka forcat policie, ka prezent forcat policie, ka që që theksova janë 3 zjarë fikse, si pashku në personel dhe tyre, si dhe një autobot ujë një kompanije private. Punishtja është shkrumbuar të rësisht, pra flasim për një dëm shumë të matë në këtë teritor dhe kërcenohen magazinat, apo jemi ende në fazën kur vion të digjet? Ndërko kamerën mund të ambash nga flakët e zjarit, Juli, se është pamja më me qartë ndështë. Jemi pak më lakë tashmë nga flakët e zjarit, pasi ka prezent të madhe banorës, por dhe në të momente me gjesh Diegur prasë që theksova punishtja, aty ku ndodhen pra makinerit cilat bënë përpunimin e trurit pra, dhe kakët vjen aktive. Ndërse, si që theksova në vend janë tre zjarë fikse, pra tre të vjetë zjarë fikse, së pashme të shëgjën në reagim nga e pronarve, e pronarit apo të familjarve të tjerë ka patur në këtë momente, apo? Në momente nuk kemi patur në reagim të anë atyre, dhe që janë të angazhuar edhe ato në shuarën e flagëve për të parandalimin e përhapjes. Juli, duhet pyes pak edhe në lidhje me materialet. Shikoj që flakët janë shumë të larta, pra ka patur material vetëm lëndë drusore apo edhe materialet të tjera që përdoren për mobilerit? Po, faktikisht ka material të drusore, pra ka makineri të cilat kanë një farë kosove, pra makineri që shërbejnë për përpunimin e trupit. Por ka edhe materiale plastike, pra sfungjer, lëkura, materiale tila cila shërbenë. Si e shikon ti, mund vjetë në në kontrol situata, ndërko mund të kthesh kameran për Balteje, sepse jemi sërish po me pamjet të cilat tina i kësia në redaksi. Po, Juli. Megi, duke parë punën intensive të efektive të forcëve zjarë fikse, pra besoj se situata dhe vjetë në kontrol shumë shpet, pra flakët dhe lokalizohet. E qartë. Mirë, Juli, ndoj gjë tjetër që mund nga kështë shpëtuar nga kjo raportim, qëfar mund të nënvizosh? Nuk kemi qështë tjetër me gjithë, dësoj e kemi zauruar për momentin qështë raportimit.